Do t'i gjejmë shokët që e lanë rrugës, ja çfarë tregon vëllai Admir Muratajt. Pas identifikimit në morgë të trupit të Admir Muratajt, bashkë me kunatën, një vëllai i tij është prononcuar për media duke thënë se prej 2 vitesh nuk komunikonte me vëllain e tij. Ai nuk e pranoi që vëllai i tij të ketë qenë organizatori i grabitjes në aeroport, ndërsa thotë se ende nuk e ka të qartë se prej kujt u vra vëllai i tij. Ishte në kërkim vllai prej 2 vitesh dhe nuk kam komunikuar me të. Policia ka ardhur dhe ka ushtruar kontrole në shtëpi. Nuk i njohim shokët, ose do t'i gjejmë ne, ose do t'i gjej policia, ka thënë ai.